Mirë, shkojmë në Kosovë, do kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin tonë Kosovë Gjoti, do të flasim pak për mesazhet e përcjellura nga presidenti Avjosa Osmani në Tiranë, por edhe një farë marrëdhënie që e zbuloi gjatë ditës së djeshme në një intervistë në televizionet e Tiranës me kryeministrin Kurti. Kosovë Gjoti është në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kosovë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda. Foli për planet të presidentit rus në rajon, presidenti Osmani, me nota shqetësuese në fakt. Po është vërtet, Esmeralda, por që në Kosovë, fillimisht, ndoshta dua të them pak a shumë si është parë në përgjithësi si vizitë. E kemi thënë edhe një ditë para vizitës në lidhjen që kemi pasë me thimin që është një vizitë e vënuar. Pak të në kështu është parë, duke pas parasysh që kanë galuar më shumë që 2 vjetë, që kur Zonja Osmani është në krye të shtetit Kosovës dhe është hera e parë që zyrtarisht shkon në Shqipëri. Normalisht që e ka qenë në Tiranë disa herë, në raste të tjera, po asë një herë në një rast si ky. Dhe ajo ndoshta që vlen të përmendet dhe që pak a shumë e tha edhe në intervistën e saj për televizionet në Shqipëri, pra në paraqitjen e saj që bati për media në Shqipëri, që nuk është se ka qenë thjesht një vizitë zyrtare, shtetërore, kurtuazie. Dhe më në fakti që pak a shumë konfirmoj atë që edhe kemi thënë edhe me herët, se ka filluar të ndryshoj, ndoshta është pak hopi i parë, ndoshta jo shumë i madhë, po me gjithatë, mendoj që është pritur mirë pjesa ku Zonja Osmani tregon që shkurja në Shqipëri nuk ka qenë thjesht vizitë, por ka qenë një vizitë që qëllim ka bashkërendimin, bashkëpunimin, thellimin e bashkëpunimit, krijimin, po them, e aksioneve të caktuara apo veprimeve të caktuara të përbashkëta, gjë që realisht ka munguar. Pra një marrëdhënie e re mes dy vendeve. Ndërmjet dy vendeve mungojnë. Mund të thuhet po, Esmeralda, pak të në kështu është parë, nëse kemi parasysh edhe faktin që edhe ai akulli që ka ekzistuar me Zoti Dërama dhe Zonjës Osmani, sepse nuk mund të amohojmë që ndoshta tensioni me Zotit Kurti dhe Zotit Dërama ka qenë me i madhë dhe me i dukshëm, por as marrëdhënia e Zonjës Osmani me Zotit Dërama nuk ka qenë ashtë mira. Biles ka pas të rrasë kur vetë Zotit Dërama është tankuar se nuk është trajtuar mirë apo gjërat e tilla, por që nga vizita e fundit të Zotit Rama në Kosovë, nga Zotit Kurti, por u prit nga... Mes Zotit Rama dhe Zonjës Osmani për të vijuar më pas, janë të fundit të Zotit Kurtit, pra ndaj mbaj më të mirë. Kështu që unë mendoj që kjo, paka shumë kjo është ajo që vlenë të theksohet se fillimisht duket që kur kjo, po them nëse mund të quaj penges, ka filluar që të largohet, pam një takim shumë miqësor me saj dhe Zotit Rama, pa normalisht me Zotin Begaj, duke qenë se janë edhe homolog dhe kanë normalisht marrëdhënie okay, nuk është se ka pas ndonjë konflikt verbal apo çfarë do të thotë mes tyre. Megjithatë prapo them, edhe ajo çfarë pak a shumë deklaroi Zoni Osmani është mirëpritur. Prapo them, me gjithë vizita atje e cila vazhdon edhe sot është mirëpritur nga kosovaret, prapo them ajo çfarë është përmend më së shumti ka qenë që ka qenë diçka e vënuar, që është dashur shumë herë të ndodhë një gjë e tillë. Ndërsa sa i përket deklaratave që i përmende që në fillim, pati reagime, jo ndoshta shumë, po pati reagime në kuptimin e asaj që ndoshta Zonja Osmani nuk është ajo që është thirrur të merret shumë me Putinin, me Rusinë, sepse janë vende tjera të fuqishme të cilat paka shumë e kanë, nëse mund të themi këtë dëtyrë, dhe pse personalisht mund të them se nuk është se Zoti Rama apo Zonja Osmani nuk kanë të drejtë të japin qëndrimin dhe mendimin e vetë, qoftë edhe për Rusinë, Putinin, apo konfliktin në Ukrainë, duke pasë parët. Absolutisht, sepse ne duhet ta kemi parasysh që rreziku i Ballkanit nga ana e Rusisë është gjithmonë aty. Ka qenë gjithmonë dhe mund çdo herë të rritet në rast se nuk do të ketë një lloj kujdesi, qoftë nga vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe nga Bashkimi Evropian e SBA me mbështetjen e tyre normalisht. Por megjithatë deri diku edhe mund të pajtohem me idenë se ndoshta Zonja Osmani do duhet të merrej shumë me punët e saj në kuptimin të prëndshme, çështjet e problemeve që ka Kosova, e ndoshta edhe ndërtimin e një marrëdhënie shumë të mirë me Shqipërinë, e pse jo edhe me vende të tjera të Ballkanit, në mënyrë që pastaj ndoshta edhe ballafaçimin me Rusinë ta kenë shumë të lehtë dhe shumë produktive. Ajo që tregon që vëmendja ishin takimet kokë më kokë, përgjithsisht aty diskutohen çështje shumë të klasifikuara mes zyrtarëve, pra janë ndoshta momentet më të rëndësishme të vizitave.
ka ndonjë indicie, ndonjë informacion për çfarë mund të jenë dashur këto takime kokë më kokë të zonjës Osmani me presidentin, me kryeministrin? Po tani, Esmeralda, nuk mund ta përjashtoj mundësinë që ndoshta ndër temat kryesore në gjithë këto takime. Po them pa i lën anash marrëdhëniet mes dy vendeve, ndoshta përmirësimin e tyre, dërgimin e tyre në një vend tjetër. Besoj që normalisht me kryesoret kanë qenë lidhen pak a shumë me çështjen e dialogut. Do më shumë me atë sa kemi mujtë marim vesh edhe procesi Berlini me që është shumë afer dhe do tjetë në Tiran. Normalisht edhe ajo do tjetë një nga temat. Por të them drejten, duhet ta kemi parasysh një gjë. Tani nuk është se e kam të konfirmuar zyrtarisht, por që kam dëgjuar nga burime gogja të besueshme, se të zëmë presidentja ka një loj simpatie për shemull për propozimin e Zotit Rama saj për këtë asociacionit. Sepse me gjithë mangësit apo problemet që mund t'i ketë ai propozim, ka një mënyrë si e shkruar njerëz që kanë marrë pjesë për hartimin e atij statuti, sikur ka krijuar një përshtypje jo të keqe. Paktën prapo them nuk është diçka e konfirmuar, po më shumë kanë qenë gjëra që janë përcjell, po them nga burime. Kështu që duke pas parasysh edhe këto, duke pas parasysh pastaj edhe po them largimin e asaj ngrirjes, po them marrëdhënieve që ka ekzistuar në një forum apo tjetër mes tyre, normalisht që besoj që një nga temat kryesore duhet të ketë dialogu dhe ideja se si mund të ecë tutje. Por po ashtu sigurisht duhet të ketë qenë edhe temat që pak a shumë këto ditë na ka marrë kështu pak si në ethe, që janë deklarata e Zotit Macron edhe pastaj edhe reagimi i zonjës Osmani, e cila pak a shumë u mundua ta sharoj, duke thënë se nuk ishte një lloj kërcënimi, por sigurisht duke qenë se edhe Zoti Rama ka një rol jo të vogël karshi, po them, edhe liderëve të mëdhej të vendeve të mëdha të Bashkimit Evropian. Domethënë se pak a shumë mendoj se këtu kanë qenë ato temat ndoshta që janë më të ndjeshme, më të rëndësishme, të cilat pak a shumë kanë qenë atë temë diskutimi mes dy liderëve ose në këtë rast mes tre liderëve, duke përfshirë edhe Zotin Begaj. E kuptoj. Falenderoj Kosovë.